shtatë. Nga Instituti Hidrometeorologjik. Ka qenë edhe në minus, edhe ka qenë vrant. E kjo është arsyeja që sot ka rreze dielli. Qysh je? Mirë, ba mirë se dje edhe par dje. E edhe unë sot ma mirë se dje e par dje. Qka thu që kena pasë për vikend që kena konë qaq për toke? Po për juve se dje, për veti më një tregu, ju një shumë kohë për toke, për jumë kohë shumë hepi, edhe ka qenë një ditë fenomenale. Kur? Ka qenë komplet bardhësi këtu në venin ku jam unë për momentin. Po t'ja the kesh ku m'kallu vikend? Jo dha super mirë, ja. Jo, t'i the sot? T'i the sot, jo, ma mirë se dje dhe par dje. Po, nuk u ku kesh tash, po edhe sot jo ma mirë se zharë, po jim në... është të shkutu për të rritë, jo, ali. Po mbe fason. Qa ki bo për vikend që e konë mirë? Qa kum bo? Kado Antoni ka më zbëdhe të që farë vidje? Jo të zhona që së treguon? Je knoq krejt, ha? Po, normal që ju knoq. Ja, po, sigur e se knoq. Zani të bo sirët buk. Buk? Këtu komplet kjo hapsirë ka qenë mbulume me borë. Aha. Qo dosh pjesërështë, arsua që kum kalu dje, sot, ma mirë se dje, sot ka rreze djelit, është një temperaturë 3-6 gradë, para përsesht, dje ka qenë stafë. Nga Instituti Hidrometeorologjik. Dje ka qenë edhe me minus, edhe ka qenë vrant, e kjo është arsyeja që sot ka rreze djelit, ka bërë. A ke punu në Institut të Hidrometeorologjisë të Kosovës? Termomocin e kemi. Bravo. Këtu ku është restoranti, s'po të flas vetë haj që më. E ti ai në Bog të Rugovës apo? Arsyla. Po, fest. Ja, Djoli Dojes. A Djoli Dojes. Çfarë temperature pritet në fund javës, lutna? Në fund javës 18-22 gradë. 18-22. Po. A mundesh ndilën me rregullu 25 dëgjysh? Po, mundesh ka të nela, dikon të zajtë, mundesh me kohë. Për juve në Prishtina të më zvetë, vaj halli. Vaj halli për ne, valim dire dhe pa që një avë të mbarë. Shëndetet mira, tung-tung. Bashk me juve. Ciao, valim dire të shumë. Kishëm pra në linë, drejtë për drejtë, syllë të arë syllën, ku nga të regoj për motin, qështë do të kemi këtë fund javë, edhe tha për juve në Prishtin, vaj halli, shëllë që unë do një kasimi në Prishtin. Këtë weekend? Po më në jastash po me në njemi... Anë që duje në nërdo shkabaj. Po. Pjesë e komunës Prishtinës. Luj me që t'jallën komunën Prishtinës.